arsyet. A kanë fitë dëmtime, a ka dëmtime në njerëz në dëmtime çfarë kanë ndodhur? Jo, jo, sigurisht nuk kemi dëmtime në njerëz, por dash goxha larg nga banesa, vetëm do të thonë shpëtimi ka qenë goxha i fortë. Por tash është përdorim për çelësi kamer. Ku dyshoni ju? Kemi ato kamerat e shtëpisë dhe kamerat e rrugës i kanë filmimet e personit që ka vënë. E fshirë pamjet çfarë duket? Një njeri me kapuç i cili është afruar në porta dhe ka vënë dinamitin aty, ka i mekanizmi që hapen mbi portën dhe është këtu. Në të duka personi se të kënë jarë më të kënë dodu për gjimi kjo bësa të gjithë. Pas se di, nuk e kam i den, ja shifë sa polit s'keni këtu, shifë sa hetu s'keni këtu, to janë gjithë zotë, janë gjithë daftë, i kapin dhe përse që maksimum i den, në e se të bëjtë gjithë se nështë ka bërë. Në ke që zhjithë, të nuk nge lë skrim pa u zbuluar nga këtu. Një fit nga ju ashtë të përtet? Zoti Velia ka deklaruar që ky është një film i bërë nga ju, është vërtet? Po çfarë ka me filmat e Velis do të jenë shkuar në skenë. Kemi juve dyshime. Kush ka thënë polic? Unë jam ekonomist, kur bëhem polic do kem dyshime se për kë mund ta ketë bërë. Faleminderit. Ja. Ka shumë gazetë, ka shumë gazetë. A mund të shkoj të pak në studio?